Familja e Faton Hajrizit, i cili mbeti i vrarë në Serbi, ka njoftuar se do të padisë dhe kallëzojnë penalisht disa zyrtarë publik që sipas tyre kanë përdorur gjuhë të ashpër, përkatësisht jo etike ndaj tij. Kështu deklaroi avokati Gengjini, teksa konfirmoi se padije do të ushtrohet ndaj kryeministrit Albin Kurti, zëvendës kryeministrin Besnik Beslimi, ministrin e drejtësisë Albulena Haxhiu dhe deputetin e lëvizjes vetëvendose Arber Regja. Avokati pretendon se këto zyrtarë të shtetit kanë përdorur shprehje jo etike dhe fyese ndaj familjes Hajrizi. Nesër në Pallatin e Drejtësisë do t'i dorëzojnë paditë dhe kallëzimet penale në Gjykatën Themelore të Prishtinës ndaj zyrtarëve publik të cilët kanë përdorur ofendime dhe gjuhë urrëtie për Faton Hajrizin me shprehje si kriminal, e pikërisht fjala kriminal na ka shtyrë të procedojnë paditë për shpife dhe ofendim. Besnik Beslimi, kryeministri po ashtu, deputeti Arber Regja e po ashtu ministri i Drejtësisë kanë përdorur shprehje jo etike dhe fyese ndaj familjes Hajrizi, deklaroi avokati Gjini. Theksojmë se Faton Hajrizi ishte arratisur me 6 korrik nga burgu i smregonisës në Vushtri dhe me 19 korrik të 2024 ishte vrarë në Loznicë në afërsi të kufirit me Serbisë dhe Bosnjës. Trupi i tij u kthye në Kosovë në 9 gusht, 2 ditë më vonë, është varrosur në klinë të ulët të Skënderajt.